Kurëzitet për filmin edhe për këtë projekt i cili na ka shtuar kurëzitetin, por ka një lajm të mirë, i thash, kur është premiera në Tiranë? Mund ta themi apo do ta ruash sekret? Po, mund ta themi, deri tani kemi një konfirmim për datën 15 tetor, në Millennium në Tiranë. Besoj që shumë shpejt do të bëhet absolutisht e konfirmuar. Zyrtare, sepse, po, zyrtare, sepse janë këto dillet e fundit që në bëjmë me kineman. Me kineman për kace, po edhe situata gjithmonë, kineman të paktën e ka vënë në një pozitë shumë të mirë. Flasë për situatën pandemike, Igli, ke parti filmin, apo ju aktorët prisni premierën njësoj si ne? Jo, dhe për mua është një surprizë, për ta parë, deri tani kam shpresa shumë të mira, por... Një on shumë të bukur e pash në ditën që doli traileri gjithandej në social media dhe më bë zemra mal për të gjithë punën kolosale, jo vetëm që bëni ju, stafet respektive, por mendoj që kinemaja shqiptare duhet promovuar në mënyrë të jashtëzakonshme. A je krenar për këtë produkt që ti me siguri e ke ndjekur hapasapi edhe në postproduksion? Sigurisht. Sigurisht është një fjalë e madhe që thuhet ti aq i mirë sa puna jote e fundit. Kështu që unë nuk kam se si të mos jem krenar për këtë film. E rëndësishme për mua është fakti që akoma dhe me filmin tim të katërt vazhdoj të mbetem në një standard të palëvizshëm për sa i përket pjesëmarrjes në festivale, që do thotë edhe kualitet filmi, sepse tek të huajt nuk njihen këto gjëra që ne me njëri tjetrin njohim dhe bëjmë. Pra, se e ka bujarin mik të familjes dhe për e pushtin. Absolutisht, jo, absolutisht. Ne aplikojmë, si që aplikojnë qindra filma nga gjithë bota, dhe një moment, filmi u pëlqen selektorëve të festivaleve dhe na njoftojnë. Pra, shumë e rëndësishme për mua, t'i rikthehemi asaj lloj krenarie, humane, njerëzore, shumë të thjesht, vetjake timin që vazhdoj të jem në një nivel të mirë artistike dhe estetik përsa i përket punëve të mia. Igli, Virgjëresha shqiptare, tematika duket shumë e veçantë, filmi po ashtu në aspektin regjisorial dhe vetëm ka një trajt po të veçantë. Si ishte momenti kur thanë po, ti je pjesë e kastit? Në të vërtet, kur më tha Bujari që po, je pjesë e kastit, mund ta them? Po, sigurisht. Po, unë gati sa së mbyta dhe shpërtheva në lotën. Sepse, do më kisha gati po thuaj se 2 vjetë që ndërroja të punoja me Bujarin. Dhe kjo më vërtetua në proces pune, pastaj pasi u ndjeva shumë i lirë të krijoja mbi kërkesat e Bujarit si regjizor. Dhe ndajt thash që shpresat i kam të mëdha, sepse energjia e mire, procesit të setit, ka qenë të pak të në mardhënja aktor-regjizor, ka qenë magjike, po e shuaj, dhe... Po dhe kasti është magjik, kasti është për të komplimentuar. Po, kemi... Në të shirën të ndë i përmëndim tani edhe i përshëndesim, është të rëndësishme me ndonë Bujar gjithë puzzle-i të marri formën e dur, kasti, skenari, pse kjo tematika? Themi 2-3 momente të rëndësishme të filmit, nuk e shuajmë gjithë kuriozitetin, po rikthehemi tek Virgjëresha shqiptare, te trajtimi tematikës, më thuaj. Është një film, ky është një film fakt, jo kaq për zakonet e atë lloj tradite. Se perceptimi është me zakonet të parë. Të bërit mashkull të një femre në zonat kryesisht veriore të Shqipërisë. A kjo nuk më joshte mua as pak. Por çështja është që se publiku bie në këtë kurth, në atë trailer mendon këtë gjë që thua. Por çështja që është për te i kësaj. Pra ky është një film për gruan, është një film për femrën. Ne jetojmë kohë ku akoma dhe në Shqipëri në këto kora tona patësisht të dhuna, kronika e zezë, ka shi femrës është shumë evidente, shumë afërneshe dhe na mërzit, na dëshpëron shumë. Kështu që mendoj që një film për gruan e cila mishëron edhe hedhë mesajët të paqes edhe të humanizmit është shumë e rëndësishme. Ajo ngrihet mbi atë të cilën i kushtëzonë zakoni dhe edhe tradita. Nuk futet 100% në qertullin e vrasjeve apo të krimeve, por është mbi atë. E gjen paqen edhe gjen qetësinë e saj në paqen të cilën ajo ja u jep dhe ja u fal të tjerëve. Në këtë kontekst, filmi është një mesazh për humanizmin. Gjerasin të përmend që është sigurisht që film me 4 shtete, po, me 4 fuqi, po domethënë mua më ka ardhur projekti gati, ka arë një ofertë shumë e mirë nga producenti Gjermani Anita Elsani, cila është kujdesu shumë
por gjithë filmin që në shkrimet e skenarit që ne hedhim në ide se deri në përfundimin. Duket Bojana po shikoj mirë që edhe të huajt flas për kinastët sikur kanë një dëshirë të shtuar për të bashkëpunuar me ne. Jemi në një moment ku bashkëpunimet po bëhen kryefjalë? Nuk ka rrugë tjetër. Nuk ka rrugë tjetër. Shqipëria ofron histori të forta, të cilat kërkojnë një suportim tekniko-estetik edhe nga të huajt. Këtë kemi bërë. Por t'i rikthemi edhe njëherë, duhet të flas dy fjalë për casting, i cili ka qenë për herë të parë, besoj unë, në një film shqiptar, bashkojnë kaq shumë aktorë të një klasi të lartë, siç është Viktor Justi, Nik Xhelilaj, Astrid Kabashi, Eglizarka, Kasem Hoxha, Lurzim Zeqa, Jonida Vokshi, Rina Krasnin që ka rolin kryesor, Shkurte Sulejmani, Mimoza Azemi, Gresa Pallaska, Aurita Agushi, më ndihmoj Igli nëse harrojnë ndonjë tjetër. Alban Ukaj që ka ardhur nga Sarajeva. Kështu që kërkoj ndjesë se kam haruar ndonjë tjetër, por krijuam një bazë shumë të mirë aktorë, të cilët janë betoni dhe themeli i filmit. Nuk mund të shkistim kollaj me gjithë aktorët të një klasi të tillë. Janë këto, ja ne po shohim edhe foto gjatë setit, janë këto bujar çel suksesi, gjithmonë diskutohet për castin që përveç historisë, trajtimit, postproduksionit, thuhet që është thëmbra e Akilit. Edhe në këtë drejtim e ke pasur me merak castin dhe pjesëmarrjen e tyre? Po, besoj që është çelësi i suksesit. Mm-hmm. Kesh aktor të mirë sot, është gjysmën e suksesit e ke në xhep. Sigurisht mbetet pastaj edhe historia, pra skenari, edhe gjithë komponentët e tjerë, mënyra se si ti e realizon filmin, mënyra se si ti si regjisor e shikon dhe e percepton të gjithë konceptin e saj, mund të them që si film Virgjeresha Shqiptare është pak në një nivel të realizmit magjik, si të shkon historia, ajsa ka këmbë në tokë, edhe mbështetet një trual kombëtar, po aq ti të duket sikur është një ëndër, domethënë, sikur këta personazhe jetojnë jashtë këtij realiteti, kanë një realitet të tyre të krijuar. Ja kemi arritur, besoj. Janë edhe mundësi të arta, unë nuk do të guxoj të toja më aktor i ri se ti na ke kënaqur me pjesëmarrjet e tua në teatr, jo vetëm, po janë momente të rëndësishme këto për rrugtimin tënd? Sigurisht që po, për mua të paktën unë e quaj akoma veten aktor i ri, por jo në mosh, në eksperiencë pune. Dhe një rast si ky, pra një premierë në Varshavë me një regjisor si Bujar Elimani që vitin e kaluar në Mosgaboj fitoi Grand Prix, dy vite më përpara fitoi Grand Prix, do të thotë që është prestigj. Pra fakti që ne do shkojmë atje, do paraqitemi me një punë tonën që e bëm me dashuri. Bujari thot tani këta të dy po flasin shumë mirë për mua, po do t'i themi ca gjëra të vërteta Bujar, kështu që i kemi dhe të faktuara, nuk është se po të bëjmë qefin, po. Unë në fakt kam qenë që nga ditë pothuajse që nga dita e parë e xhirimeve deri në fund, dhe pse nuk kisha ai shumë ditë xhirimi, vetëm për të parë si punohej. Në një sens, pra jo vetëm nga aktor të tjerë, por dhe nga një regjisor si Bujari. Pra çfarë kërkesash ka regjisori dhe se si unë të përshtatem si aktor në bazë të kërkesave të tij. Tani mendoj që kemi patur bashkë me ne edhe djem të cilët aktorë të rinj të insistuan dhe nuk ikën nga seti dhe ku nuk kishin ditë xhirime, na kërkonin që a mund të rim. Oh. Edhe t'jemi të shohim, ishte një gjë shumë e bukur. Domethënë nuk është ndjesh, nuk prodhojmë shumë filma, mendoj që për tash në moment ka dik ta shijojnë gjithë procesin. Po sepse ishte një bashkëpunim shumë i madh, ne kemi xhiruar me dy kamera. Domethënë procesi i produksionit ishte jashtëzakonshëm. Përmend këtu Erion Hodon, një aktor i ri shumë premtues, Grisel Kaplana, Eugene Plovishtin, Ersiliano Zhirullarin. Kështu që ishin aktorë të cilët vazhduan edhe qëndruan me ne shumë kohë, edhe ku nuk ishin ditë xhirimi, dhe mua kjo më ngrote shumë. Por duhet të thënë një vërtet që kjo nuk ndodh në çdo set. Do me thënë, varet kush është regjizori në atë set që të ndodhi kjo gjë. Pra... Okej, okay, Bujara, mund të bëj kast në filmin të radhës, ta përvoj dhe unë këtë djesi. Se... jemi në startim të projektit të rikë, kështu që... Dua të aprovoj se qënë ka ndjesi fantastika, aq më tepër, po prekëm edhe arena ndërkombëtare. Tani, i mësuar dhe i përkëdhelur me çmimet me merit, ka një bast personal, një ndjesi personali që thua, Ermal, për shkak të një, dy, tre arsyeve që i përmendëm që filmi do të godas në këto evente zyrtare të kinemasë europiane dhe botërore? Ermal, ne e rëndësishme është të komunikojmë me publikun. Kjo është gjë kryesore. Sepse... Por ama një bast si regjisor e ke, mos më thuaj që jo. Pa tjetër, ato janë të mirëse ardhura dhe të mirëpritura kur vinë, por nuk duhet bëhet gjithmonë kjo qëllim kryesor. Qëllim kryesor dhe qëllim në vetvete. Ti e di që kinemasat shqiptare kanë qëllim kryesor
pjesëmarrën qoftë dhe tek festivali më i afërt i rajonit për të treguar që unë po vlerësohem fatkeqësisht për shkak të vlerësimit në Shqipëri. Unë mendoj që e kanë të domosdoshme për treguar një gjë, që shteti të tregoj më shumë për kujdesje për kinematografin. Domethënë, është vazhdon të mbetet trishtues fakti që kinemaja shqiptare merr buxhet jashtëzakonisht të vogël. Të tregosh që futesh dhe që konkuron dhe që merr pjesë në konkurime të tilla dinjitoze, në garat kaq të mëdha me filma nga gjithë bota, do të thotë vërtet që po bën një heroizëm për njerëzit e tu, për kombin tënd, për shtetin tënd. Këtu nuk e kam tek vetja ime, tek gjithë kinastët shqiptar që me shumë mundë dhe shpirt i bëjnë filmat, i realizojnë me shumë vështirësi dhe arrin të çajnë, arrin të depërtojnë edhe në festivalet nga më të vështirat sot në botë. Dua të pyes Iglim, më falë një shok i mirë që je, që po jap pak më shumë kohë televizive e bojarit me shumë knajsi, po në Shqipëri ka gjithmonë një debat mes filmave komerçal, mes komedive roz, që në qisi më shpejt, drejt për drejt, nga nati të rëthuat që nuk ka filma tematike dhe të trajtuar. Mendon që ky debat keq që orienton edhe publiku në drejt një filmi komerç, çfarë bërë një film komerç, që nuk e di, po e pasere duhet o një histori roz dhe komedi dhe kaq. Në çfarë moment jemi ne, si shije publiku? Ke një nuhatje? Unë mendoj që duhet të bëhet një miks me disa sa që quhet kinema komerciale. Nuk ka të keqë ta shesësh një film, dhe të fitosh nga biletat. Pra një duhet bërë një miks me sa që quhet kinema komerciale, që unë them shuqyr që e kemi. Që është në komisët të ndër? E them me plot bindje këtë, dhe filmave autorë. Nuk ka, do më thënë në këtë botë është si një kopër shti bukur ku lullëzojnë të gjitha lullet dhe njeri u mera të që zjetë, por nuk mund të privosh gjë, cilët jemi ne të privojmë se cilin të bëj film. Mërëm isha me një regjizor dhe mikun tim që ka ardhë nga Los Angeles, Fatmir Doga, cili ka bërë një karierë shumë të pasur atje, dhe vjen të përgatisi këtu një projekt, i cili më tha pikrish këtë, do më thënë që ne egzistojmë dhe duhet të egzistojmë të gjithë së bashku. Nuk ka kinema komerciale që është me mirë dhe ne që jemi më të po, ne që jemi shumë të sofistikuar dhe shumë të mençur dhe shumë intelektualisht më lartë se sa dikush tjetër që bën një, se cili që bën një film është një hero, që arrin të kryen një film, edhe në këto kushtë, edhe në këtë Shqipëri që jemi ne. Ma thua bujar filmin e fundit shqiptar që ke parë dhe ke thënë po më pëlqeu? Filmi Zgjoj i Blerta Bashkollit. Okej. Shqiptar, edhe pse është nga Igli? Në këtë debatin komerç, histori roz, dramë, hajde qeshi, je selektiv në ofertat që të bëhen? Në ofertat që më bëhen, në radhë parë se mos jemi ngatrohemi, nuk ka shumë projekte që të ketë ka shumë oferta. Në radhë dytë, njerëzit janë të lirë të zgjedhin çfarë të duan. Përsa i përket filmit fundit shqiptar, jam dakord me filmin Zgjoj. Edhe një tjetër, Ermal, do shtoja që po shtohen në Shqipëri serialet televizive, po këtë sezon televizive janë propozuar disa. Më thonë të cilët, edhe për këtë ndihem, pa tjetër, edhe për këtë ndihem shumë i lumtur që në Shqipëri po fillon dhe po lulëzojnë edhe serialet. Edhe për një gjë tjetër, shumë aktor janë pa punë, e dini juve, do të thotë kjo. Dhe të pambështetur, dhe të pambështetur, shumë aktor janë jashtë punë, janë jashtë teatrove. Sa më shumë serialet ketë, aq më shumë aktivizim do të ketë për këta aktor. Dhe mendoj që sot regjizorët, akoma dhe regjizorët shqiptar janë estetikisht të aftë që edhe serialet t'i bëjnë si një film kinematografik. Këtë mërë një trofeon e radhës, nuk dhe thua që marrë s'kam kodo e gjesh kohën, të andajmë suksesin me publikun. Do të andajmë të tukur. Faleminderit shumë, Igli. Urojt, urojt. Do të amari me patitë. Se që kam një ndjesi, vetëm dëgjose, në Shqipëri ka edhe her pasere një energji negative, që unë ndjej me vetën time që gjodit në program, gjithmonë njërë se duan të të prishim punë, endoshta jemësuar, endoshta jo. Por më përqeju që në filmin të ndjësot kam përban djeva një dashurit të jashtëzakonshme në mediat sociale, një shpëndare gjithan dhe që kam përkë dhe Lisedrën, se kur të isha unë bujari, dhe thash, filmi bashkon njërzit. Ky duhet jetë misioni besoj unë kryesor për të bashkuar njërzit dhe në kod vështira si që shkoj e pandemis. Igli, faleminderit që më qishën program. Faleminderit. Të urojë suksese. Faleminderit që ndave të sopëzat të dashuris tënde, që dash zoti do të shkërqej dhe në kompeticionet dërkomtare. Dhe në mos të shkërqen, rëndë si kata duam ne. Do të shkëputemi, do të takojemi nesër, është e premte, më korrigjoni se ndonjëherë u mbas ditën, po është e premte. Është ditë e premierës nesër. Unë duhet të falenderoj Bulgarinë dhe Elbërja që mëson veshën time, gjeni tek Top Tani Center dhe Ring Center. Filmi gjithmonë
ka pirateri, do të bëjë një rrugtimin nëpër festivale dhe pastaj mund diskutohet në një transmetim televiziv? Po, besoj është pronë gjithashtu e radiotelevizionit shqiptar, është një ent publik, kështu që do të transmetohet një moment, por pasi të ketë mbaruar rrugtimin nëpër evente ndërkombëtare, si ndodh zakonisht. Takohemi nesër, kalofshi bukur, faleminderit për pjesëmarrjen tuaj.